Kakapo është një nga zogjet më të veçantë dhe më të rrallë në botë. Jeton në Zelandën e Re, kryesisht në ishujt ku nuk ka grabiçar. Është papagalli më i rënd, i cili peshon deri në 4 kg. Nuk fluturon, por është i shkathët në ecje dhe ngjitje. Është aktiv gjatë natës. Ka pupla jeshile me njolla që e bëjnë të përshtatet mirë me pyjet. Ai gërmon gropa të vogla në tokë, në rrënjet e pemave, në shkumbin ose mes shkureve për të vjetur dhe për të fshehur gjatë ditës. Këto fole janë të thjeshta, e mbrojnë nga grabiçarët dhe moti. Ka aromë të veçantë që e ndihmon në komunikim, por e bën edhe më të lehtë për grabiçarët ta gjejnë, prandaj është edhe i rrezikuar. Mund të jetojë shumë gjatë deri në 60 vite e ndonjëherë edhe më shumë. Aktualisht ka rreth 250 kakapo në të gjithë botën, të cilët janë të mbrojtur rreptësisht nga ligji dhe janë të monitoruar për t'i mbrojtur nga zhdukja. Ushqehet kryesisht me lule, fruta, fara dhe kërcej të bimëve. Ekziston vetëm një lloj kakapove në të gjithë botën. Kakapo nuk shoqërohet me njerëz për arsye se jeton në pyje dhe natyra të egra, por ka kakapo të cilat